Fillimisht do të ndalemi tek kolegji i posaçëm i cili shkarkoi nga detyra dhe më pas erdhi dhe ish reagimi për prokurorin Anton Martini. Ai u shpres se priste këtë vendim pasi kishte dieni se po punoi fort për të kamufluar punën e tij. Por se çfarë nuk kupton ish prokurori me këtë deklaratë, pse e kundërshton vendimin e shkallës së dytë dhe për këtë do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente kolegun Armand Bajrami. Armand, atëherë, cili ishte qëndrimi i shprokurorit Martini një ditë pas vendimit, cilat janë pretendimet që ngrej një prej prokurorëve që ka pasur në duar dosje shumë të rëndësishme? Kris, një ditë pas shpalljes vendimit nga kolegji i posaçëm i apelimit, i cili përjashtoi nga radhët e prokurorëve të Republikës Shqipërisë, prokurorin Anton Martini ishte prokuror në prokurorin për krimet e rënda dhe njëkohësisht kandidat për qenë pjesë e prokurorisë posaçme. SPAK, prokurori Martini, përmes një reagimi të shpërndarë për mediat, ka shprehur keqardhjen e tij lidhur me vendimin e dhënë nga kolegji i posaçëm i apelimit, por njëkohësisht edhe ashtu siç ka pohuar ai në reagim, ishte një vendim i pra ishte përgatitur për një vendim të tillë, pasi sipas prokurorit kishte të gjitha dhënat e nevojshme që po punohej fort dhe më në mënyrë të kamufluar kundër tij. Në këtë reagim të bërë më tej prokurori e vlerëson fakt si një pushkatim të pabes ndaj tij dhe familjes tij vendimin e dhënë nga KBA, pasi sipas tij prej 23 vitesh ka punuar shumë fort duke u munduar të mos sonoj për asnjë moment besimin e publikut tek drejtësia. Njëkohësisht ai ka kritikuar vëzhguesit ndërkombëtar, të cilët ndjekin procesin e vettingut në vend, duke theksuar se faktori ndërkombëtar dështoi të monitorojë procesin kompleks ndaj tij dhe duke mos luajtur kështu rolin të cilën dispozitat kushtetuese i kanë dhënë pra këtyre vëzhguesve ndërkombëtar. Ndërkohë që po sipas prokurorit, edhe duke shprehur mërzinë e tij për vendimin, ai ka gjetur momentin dhe rastin të falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët e tij, të gjithë miqtë dhe po ashtu bashkëpunëtorët e tij në punët hetimore, duke theksuar në fakt që bashkëpunëtorët që ka pasur ndër vite, me të cilët kanë ndarë orë të nata pa gjumë për të punuar që ky vend të bëhej edhe më i sigurt, ka thënë prokurori Martini. Njëkohësisht ai ka konfirmuar faktin që betejë e tij ligjore do të vijojë me shpresën se e drejta e cunuar do të vijë në vend. Armand, prej 15 vitesh, dim që Martini dhe familja e ti kanë qenë në mbrojtje policore. Kjo edhe për shkak të rëndësisë të çështjeve që ai ka mbuluar, apo jo? Po, është vërtet, prej gati 15 vitesh, nga 23 vite karierë në radhët e drejtësisë për ish prokurorin Martini, ai ka qenë në mbrojtje policore në mënyrë të vazhdueshme dhe kjo vetëm për shkak të dosjeve të bujshme që ka pasur ndërduar dhe po ashtu për shkak të kërcënimeve të vijueshme që ka pasur qoftë në sallën e gjyqit, por edhe jashtë saj nga segmentet caktuara të krimit dhe krimit organizuar. Dhe pikrisht për këtë shkak, prokurori Martini në qëndrimin e tij edhe për një periudhë të gjatë në fakt në prokurorinë për krimet e rënda, ku ka pasur dosjet nga më të rëndësishmet që janë hetuar dhe gjykuar më pas nga gjykata për krimet e rënda, aktualisht gjykate posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ku do të theksoja prokurori Martini ka përfaqësuar shtetin në sallën e gjyqit në procesin gjyqësor ndaj bandës Durrësit, ku kërkojnë në përfundim 4 burgime përjetshme përbërësit kryesor të kësaj bande. Njëkohësisht ai ka qenë prokurori i cili hetoi dhe çoi para gjykatës bandën e Mirditës, njëkohësisht edhe bandën e Cerrikut, por edhe personat akuzuar si Arben Froku i akuzuar për vrasjen e një kryekomisari policie që me kërkesë të prokurorit Martini më pas mori dhe një burgim të përjetshëm nga ana e drejtësisë shqiptare. Edhe diçka, Armand, Anton Martini është edhe kandidat për të bërë pjesë e SPAK dhe për këtë arsye, cilat janë hapat apo mundësitë ligjore që i mbeten atij për ta kundërshtuar vendimin? Duhet theksojmë tashmë që vendimi i dhënë ditën e dieshme është i vendimi i formës prerë dhe i ekzekutueshëm dhe i pankimueshëm në institucione të tjera brenda vendit. Ish prokurori Martini tashmë është ishte kandidat i SPAK, pasi ai nuk mund të jetë më në zyrën e tij si prokuror, nuk mund të ushtrojë më detyrën si prokuror dhe njëkohësisht nuk mund të jetë më kandidat për në SPAK. Por dua të nënvizoj faktin që në garën e bërë për gjithë kandidatët, të gjithë prokurorët që aspiruan të bëheshin pjesë e SPAK, prokurori Martini nga vlerësimi i bërë nga KLGJ u rendit në vendin e dytë, pra nga sa i përket përgatitjes dhe pikëzimit që u bën nga ana e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Por
pritej konfirmimi ti në detyrë në të dyja shkallët e vetingut që ai të bëhej pjesë e trupës së prokurorisë posaçme. Fakt që nuk do të ndodhë më tashmë pas vendimit negativ që ai mori ditën e djeshme nga shkalla e dytë e procesit vetingut. Ndalemi edhe tek një tjetër ngjarje që lidhet në fakt në mëngjesin e sotëm. Këtëherë protagonist është prokurori Përmetit Aslan Bajrami, i cili ka bërë një kallëzim në polici armand. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Në fakt bëhet fjalë për një episod që është regjistruar 3 ditë më parë në prokurorinë e Përmetit, ku edhe prokurori Aslan Bajrami ushtron funksionin e tij edhe në pozicionin e drejtuesit, por edhe si prokuror i vetëm i prokurorisë Përmetit, ku në dritaren e zyrës tij, e cila ndodhet në të njëjtën godinë me gjykatën e Përmetit, është gjetur një fishek, një pra një plumb i kalibrit 55 i model 56. Më njëherë pasi ka konstatuar këtë fakt, prokurori ka bërë një kallëzim polici dhe ka marrë mbrojtjet më hershme policore, ndërkohë që ne me kontaktet që kemi pasur ditën e sotme me këshillin e lartë të prokurisë, kemi mësuar që këshilli është vënë dieni në burimet hapura për në lidhje me situatën dhe episodin, por ende deri në këtë momente nuk ka një kërkesë zyrtare nga ana e prokurorit për mbrojtje. Gjithsesi, këshilli i lartë i prokurisë është në pritje të kësaj kërkese dhe për të vlerësuar më pas komisioni i posaçëm i cili ndodhet në këtë këshill ku kanë përbërje dhe përfaqësues të institucioneve tjera ligjzbatuese në vend për të bërë vlerësimin e nevojshëm nëse është e nevojshme vendosja e një mbrojtje të vijshme për prokurorin. Faleminderit Armand Bajrami që sjell si gjithmonë zhvillimet më të fundit që vijnë nga drejtësia. Ne në këtë moment do të zhvendosemi në një tjetër komunikim të drejtë.